kjo fest, kjo dit, ky vend, ky tubim i madh let jetë besa jon që ne japim këti kombi, se do ta duam, do ta mbrojmë, e do të përpiqemi me mishë me shpirt, për të përhapur dhe promovuar kudo vetëm të mirën, për të ndihmuar zhvillimin dhe përparimin drejt moraleve të larta, individuale dhe kolektive. Ta duam familjen, nëse vërtet e duam Zotin dhe fen ton, ta ruajmë maksimalisht nga dallgët e egra të kotësisë dhe nga papërgjegjshmëria që e cënon dhe e degraton atë. Të mbrojmë amanetin ton ndaj Zotit që kemi karshi bashkëshorteve tona, le të jenë ato si gjëja më e shtrenjtë që kemi. Le të ndahemi një herë përgjithmonë nga çdo mendim që na çon drejt dhunës ndaj tyre. Ashtu si profeti jonë na porosiste, më i miri ndër ju është ai i cili është më i miri me bashkëshorten e tij. Fëmijët i kemi dhuratë të madhe prej Allahut, por gjithashtu i kemi amanet të madh. Mbajini ata afër, edukojini me virtytet më të larta. Një familje e konsoliduar me besim dhe dashuri për vendin është garancia më e madhe për kombin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Walillahi alhamd. Të nderuar besimtar, sot është bajram dhe ditë feste dhe gëzimi. Zbutini zemrat për hatër të Zotit. Nëse doni që t'ju falë, Zoti falni. Nëse doni t'ju toleroj, toleroni. Nëse doni t'ju mëshiroj, i madhi Zot mëshironi. Shkojni ati që nuk ju ven ose nuk ju ka ardhur. Falni për hatër të Zotit ata që mund t'ju kenë hyrë në hak. Toleroni ata që kur kishit nevojë mbase, nuk ju kanë gjendur dhe nuk ju kanë qëndruar pranë. Jepini atyre të cilët nuk ju kanë dhënë, thyjeni nefsin tuaj dhe ndjenjën e hakmarjes për hatër dhe ta Allahut Gjeleshanuhu, dhe tregojni të madhit Zot se dashuria për besimin dhe për Zotin zemra tuaja është triumfuese mbi gjithçka. Sa të herë do t'jemi besimtarë të mirë si shna tonë Zotit Gjeleshanuhu, dhe ky është festimi më i madh i kësaj dite feste. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Besimtar të nderuar, ne agjëruam një muaj për Zotin ton me zemrën plot dhe me shpresën e madhe që do të arrijmë vëshirën dhe mirësinë e Zotit. O Zot, ty të lutemi, pranoi veprat tona, pranoi lutjet e zemrës dhe adhurimet. Ju lutem vëllezër dhe motra, bëjeni jetën tuaj Ramazan, agjëruam nga ushqimi dhe e lejuara, me qëllim që tani pas Ramazanit, të vazhdojmë agjërimin nga harami dhe e keqja.